largohuni. Tani dëgjo këtu. Me pyetje. Jo, dëgjo se të mora unë. Dëgjo këtu. Të thuash që ke interes dhe po e mbron, është një gjë tjetër. Dhe të thush... Po të mbanë me të mirë. Me Roz, mos u fut. Shkote Romeo. Shkote Romeo të meritoni se je rregullat. Të lutem. Shkote Romeo të meritoni se atje ke vendin. Tani, thua që ke interes dhe e mbron, është tjetër, dhe kur them unë që unë lojtarën më të fort kundër meje në këtë moment, se ti si e kundër meje, Francesca Sëshko, kundër meje, kam tre lojtarë. Po. Në këtë moment, nga këto të tre lojtarë, lojtarja më e fortë që kam përballë, të paktën në argument, nuk them as në vota, as në dreq, as në birë, të paktën në përballje, është Egla. Dhe zgjodhe ta thuash sot. M'fal, më ke pyet ndonjëherë? Jo, sepse kam pas, kam pas, që se ke kam pas në fillim. Romeo, dëgjoj për të se konsideroja. Pra, dëgjoj, kam pas në fillim Romeon dhe Ilnisën. Dhe Egla ka marrë revansh në këtë shtëpi. Doni apo s'doni ju. Dhe Egla është bërë një nga lojtarët më të forta në këtë shtëpi. Dhe ky është fakt. Do s'do ti. Për mua sot ajo është më e forta që kam përballë. Pse zgjodhe 20 ditë para finales? Po se tash ra muhabeti. Tu më hy interesi. Tash tani Eriola, ajo që më akuzon ti mua për ruajtje të Eglës, dhe ajo ndaj me, ruajtje, po për qa me rujt një lojtarët fortun? Unë një lojtarët fortun du t'a eqë. Se e doni, se ti e doni edhe po din e dejnë në Jul Deda, ku ndërshtarin e do të dejnë. Po pa tjetër, po kjo gjë e mojë bukur. Kjo pra ma konfirmo. Po kjo gjë e mojë bukur, pa dhe ti, a se do dejnë ti? Jo, pa tjetër që... Këtë do ti në pod? Ty... Po, a ke interes pra? Edhe ti ke interes? Po, po ti mi del mbrojtje, këtu më hy interesi. Ore njëri, edhe njëherë, o zemra ime. Këtu më hy interesi me se ti flet për po dhe për budalliqe. Unë nuk po i del mbrojtje kërkon në ti. Gjona që unë kam folë me Eglën, nuk i ka folë kërkush në këtë shpi. Ta dish këtë gjo. Dhe debatet që kam pasur me Eglën... Sot se deri para ca ditë është thoje flasin për brek, flet kastrapeca. Debatet që kam pasur me Eglën, si ka pas kërkush. Dhe, si tush, ofendimet që më ka bo mua, jo, s'mi ka bo njëri. Apo denigrime që i kena bo njëri tjeti, deri të profesioni, deri gjithkun, nuk i ka bo njëri. Por, unë nuk jam budala të them që ajo zbën. Dhe gjo, tani, mos flasim interesi im tu? Unë nuk ka asi gjo të gabuar nëse ti prit. Ku është lidhja e kësaj që themun me atë faktin kuri ku Egla me zarzi? Ku është lidhja? Se ma bën lidhjen dhe pra një them bjen nivelin atyre. Jo, nuk bjen nivelin atyre. Keni bë dy ditë debat për Eglën. Po se ka mbrojtur Eglën më zemra. E ka mbrojt ai dhe ti sot del thuash lojtarja më e fortë kur në atë periudhë nuk mendoj asgjë. O njeri, kur kam thënë në atë moment, në cilin moment kam thënë që është lojtarja e dobët? Kur e krahasove para me veten? Me veten po, më duket më dobët se vetja. Po. Po çfarë po? Po ku... Ke thënë edhe ku është lojtare nuk argumenton se ajo vetëm ofendime. Ofendime, kur bën ofendime është masakër. Po kur bën, po këto janë pra raste. Ore. Dhe sot del me parull. Unë të pyta atje ty kush është një lojtar këtu që argumenton më mirë se Egla, ti nuk më dhe përgjigje se s'ka. Ka intelekt, s'ka. Por nuk e ka tregun këtë shpinë. Po s'më dhe përgjigje se s'ka, Eriola, pranoje. Po pse ma imponon? Po mirë, okej, pse s'më dhe përgjigje? Nuk të dash përgjigje se kërkove të ma imponosh përgjigjen për të gjithë fjallën e Egla. Okej, s'po ta imponoj, mjet një përgjigje, për qef, për respekt. Rozalat. Ore, së është kundërshtarja ime, Roza? E marun, kundërshtarja. Ore, kundërshtarja ime, e imja, o zemra ime. Po ti apo më pytë për vetën e jo për ty, më unë po them për vetën time. Më thuaj. Të ndarje e bënd ti së përgjigje mund për ty. Po jo, më sa ke kuptu ti, po them, unë si sy jashtëm. Një gjë kam kuptu unë. Po, a do me bo mua beta? Bashkëbisedit, unë po them, nga kundërshtarët e mi, me cilët unë kam pas debat, të cilit të duke ty debatu si mëj mirë? Hejdi Shmangët, në fillim ka qenë duke Romeo, Egla hove, nuk di kush është, nuk di, s'ke një debatu e së mirë. Kjo së është përgjigje, pasë. Dhe që ti dita të alosh robin që s'ka si... Dita të aloj kur përmend kaka e budaliqe, nuk më duke debatu si mirë. Ka pas intelekt, po se ka të regun këtë shpi, o ju. A din me budalimin, ti e po s'din me budalimin. Po që si ty duket se... Ti e të më dasht me thënë në Egla, jam të e mos e thuj... Tani, kush është problemi, jo, si që është bërtet atje dhe futesh në mendimin aty në jo logikve që janë atje, dhe bërë një budalimin. Diskutum të shkallët zdip se uri hap prap,
se fillove ti tu i dal me parun në mbrojtje. E po kjo mbrojta moj njëri. Po si moj e mbrojta? O, a jeni Terezia apo tu bën 100 ditë vetë ty? Deri në ku e mbrojta unë thash? Mos ma numëro ditët të mia. O njëri, për çfarë? Se prandaj e grezëri. Po ti numëroj. Po të paktën mos ma akuzo për idiocina se çon dhe iki. Po 1 minutë. S'u mua mbrojta. Jo, jo, s'ma thu dot deri unë, as ti. S'ma thu dot. Po po pra, jo, ikun. E bën. Ikun pra. Ec vazhdo rri atje. E mbrojta. Unë thash, për mua është debatusja më e mirë që kam përballë. Pik. Dhe del me dhe parun. Mbrojta. Që është, a do me ti më numëru, del me parun që është lojtarja më e mirë kur ishte në White Room. A është lojtarja më e mirë? Nuk e konsideroj hiç Toni Romeos. O zemra. S'është këtu është kualifikuar. Ty vjen natë që thash për atë. Nuk më vjen i nat. Po ule zërin njëherë me mua, ule zërin njëherë, ule zërin. Po se mangë. Po jo pra. Tani të lutem. Si Romeo, po më dëgjon, po më dëgjon, më vëmendje çfarë them, se kur nuk më dëgjon, ja fut porrës dhe ti. Po si tu më lan me tu përgjigj. Jo, nuk e mbrojta. Por thash, për mua, për mendimin tim, nga kundështarët e mi. Po këtë ngjova 4 herë po vetë flas. Nuk ka si gjë të gabuar të selektosh, të zgjedhësh këdo përballë. Por me Eglën ti bjen kontradikta të shumta si ajo me ty. Cila? Eglën. Cila është kontradikta? Bjen kontradikta sepse thu se konsideroj hiç doj që mendatoj është e skualifikuar. E ke thënë kur ajo iku se konsideroj hiç ajo është e skualifikuar, doj që mend kur të vi këtu janë mendimet tuat, ndërkohë sot del me parun. Nuk e kam thënë. Lojtarja e Glaceno më e mira në këtë shtëpi. Këtë thash zërbeçi thashte. Zërbeçi thashte. Kundërshtar. Jo, jo, zër beçi thash këthe. A ke seriozisht? Se jetu mrejt mund sy për sy. Zër beçi thash. Po, ka kam seriozisht. Do të bën mes? Po, do ta fus bën mes sepse s'thash këthe. Pranoje që s'thash. Është kundërshtarja më e mirë, ça drejtin jo, te. Jo, patjetër, pra thash nuk të gjë. Thash për mua. Është kundërshtarja më e fortë që kam përballë. Më e fortë. Po, s'është e njëjta gjë. Jo, praktikisht e njëjta gjë. Jo. Me emër mbiemër, praktikisht e njëjta. Po ti po jo. Po jo. A mund të them? Ti do të zën njerëzit me fotografi. Po për mua si Jul, nga kundërshtart e mi. Tani dalin te interesi. Po më fal. Kush të duket? Kush të duket më? Jo, janë të drejtat tua. Ty si syja, kush të duket më i fortë që kam përballë mua? O Jul. Kush të duket ty më? Jo, nuk duhet të marrësh shok vetëm ti mi. Po kush të duket më thoni? Një sekond. Po më po pse më? Një sekond. Egla, Egla. Një sekond Roza. Ata vetëm për vete. Një sekond. Roza. Një sekond Roza se këtu duhet dalë. Të dalte. A keni e keni marrë ti interesi ku e shoh unë? Është e para që s'të fut në dyshe të ruan, e dyta, vite baska, vaska, bëjti debat ku më fut edhe mua, jo vetëm për mandemrin, ti vajzdo, e do një detaj me një 100 ditë. Te grimi, disa herë, pusho okay. Mos reago, okay. Si e tolerant okay. Da jegle se e do ekskluzivisht për vete, vetëm na e prano, okay. Kaq, që ta di unë, atë të kthehem për këtë gjë, a jo. Jo,